Si që ka me herën e parë, i ka trafikuar votat të kjo, të kilir meta, si që bërë edhe me njëmet korek, që i thiri demokratët, në të zuhet i ramen, dhe unë zuhet i kryetarë një, grumbullimi në emision, grumbullimi në emision, grumbullimi në emision, kur jemi opozitarë në opozitë, është mision për vëndin, dhe nuk është bashkim dhe trafikim votash, kur bashkon misionin, kur bashkon misionin, po e ka votu pra siglën e PLS, po pra, e votuar se të ju e morë mos se votoni partinë demokratike Shqipërisë në zgjedhjen nga Shkodra. Mos se votoni ka taktikë s'ka. Mos se votoni. Po ç'është taktike? Jo ç'është taktike. Mos se votoni partinë demokratike të Shqipërisë. Unë di vetëm nuk është normale. Dhe sonte do ta shohim pazarin e fundit. Tradhtinë e madhe që i ka bërë Sali Berisha opozitarizmit shqiptar me Ujdinë me Tiranën. Do të kemi për sistemin e marrë dhe që ka po Partisë Demokratike me mbylljen e listave. Lista kush po bashkëpunon me Ramën? Kush po bashkëpunon me Ramën? Dreqi. Asgani thotë që vetë Dreqi bashkëpunon me se njëri me vetë bashkëpunon edhe Rion Velia, asnjë tjetër, edhe këto dy janë nda bashkë dhe asnjë tjetër s'ka më, s'ka ngel njëri me bashkëpunon me Ramën më. Gjysma i kanë anë burg, Luli është shkatrur ka humbur rrugën dhe s'ka njëri më kush bashkëpunon me Ramën. As nuk se çonin në vëmend që por nuk është dorëzuar Luli. Orë zotri. Po po për dorëzuar. Lufta sa po ka filluar. Fillojmë të zhvillojmë luftën, dalim betejë. Po nuk marrën ajo. Sa ti ka dëshirë bashkëpunimin? Po kush po bashkëpunon? Po rritesh se s'po mble me fol. Zotri, a thanë këta e keni dështuar reformën zgjedhore në thanë. A tha Bylik Bashi i ka shitë zgjedhjet Ramën. Po. A tha ka shqit zjedhën e 5 qëshorit. Ti shojmë sonde. Qëfar do bëjë Bylik Bashi? A do i kthej koalicionet pra zjedhore? Êshtë mbyllur, e kapitulli. Nuk i ka kthyer. Pra kush ka dështuar? Seli Bashi, Meta, Berisha. Po sepse Luk Basha, mori një vendim. Higu nga parlamenti. Qoja të korporatat në parlamenti. O, zotri, o, siguri, prishi. O, siguri. A ti mori me rrëtar.